Fifi reagon pas shkarkimit të mësueses në Suharek. Në një shkollë të komunës së Suharekës, një mësuese që ushtronte profesionin matematikës, e mbuluar me shami, u përjashtua nga profesioni i saj që ushtronte, për shkak të mbajtjes së shamis. Të menjëhershme kanë qenë reagimet, duke nisur nga qytetar e deri në personazhe të njohur të ekranit. Një reagim ka ardhur edhe nga Fifi, e cila me anë të një postimi në Instastory, thot se secili ka të drejtë të vishet ashtu si çdo. Ajo ka shtuar se këshillit të shkollës duhet t'i vijë turp për vendimin, pasi veshja është një zgjidhje individuale. Pse nuk po bëj ka kjo me shami me dhanë mësim në shkollë? A ka vlera ma pak se ne, kjerët mësuese? Apo është e paditur? A ka vlera ma pak se një mësues tjetër? Apo i trajtojnë studentet ndryshe? Se cili ka të drejtë mu vesh që shdanë, është zgjidhje individuale. Me kanë me shami zbanë, me kanë me këmishë zbanë, me shku me gjinëse zbanë, po më vjen mare. E ndërsa juve këshillit të kësaj shkolle, kam një fjalë, turp.